Kur më thëni kush është mbreti, unë ju thëm vetëm Kushtrim Hasani. Dashrit e mi, sot në sheshin e Prishtinës, peni një kongë shumë interesant. Unë them vetëm Kushtrim. Hajde shkona këshimi çka po ndodh me të. Vetëm kush i lumturi. Unë them vetëm Kushtrim Hasani. Vetëm kush e bën party. Unë them vetëm Kushtrim Hasani. Përshëndetje. Përshëndetje. Qysh je? Mirë. Për njerëzit që se din, unë e nita një kongë shumë interesante, një kongë që s'o publiku alo. Jo, E alo more sot. këtë kongë gallajde. Ai këngëtari më ka qenë ish privat. Okej. Ngam. Ti njerëzit që se din kush je ti, se s'ka met njeri pa të njohur ty. Po. Ti je ai djali që ke përkra Gjestin, Po. edhe ke marrë shumë tiketa, po prapë si e nalë. Jo, s'nal na. Ka Përsëri lindi jam. ideja me pas një projekt. Projekti ka lind pi me jep i shukëve të mi. E kena bo vetë në projekte. E keni po vetë projekt. Po na çdo vjet bojna projekte të reja. Çdo vjet projekte të reja. Po, çdo vjet na bojna projekte të reja. Ka i keni këto projekte, se i keni këto projektet krejt dyqysh me njerëz jo të rëndëmt. Je, i kena projektet e rona na. Na i kena projekte e rona, s'mund Sa na dal killa i ka projekte? Killa ka shumë valla. O, Po. 1000 killa. To zemrën, ngam. A, ti thove me shokët e tu, po kush janë ato shokët e tu? Dardan Avdulli edhe Enes Bityshi. Dardani edhe Nisi të kanë përkran që të aspekt. Po, më përkrohen, gjithë më kanë përkrohe edhe s'nalën ata. Edhe s'nalën. Ja, s'nalën. Edhe s'keni munal. Jo korr njetë. E, a të vjep një mesazh njerëzve që e ngojnë këtë kongë, këtë projekt, se ky projekt hala s'u publiku, Jo. edhe çfarë mesazhi po ju jep njerëzve për projektet e tua, se është një ide shumë e mirë, një Po, zonë shumë të madhe. Unë për Gjestin e kom bo, për Beg atje kur u kon, edhe në Kosovë e në Shqipni ju më kon, Po. edhe për këta tjerë të e bëj. Edhe për këto tjerë të Vesh në të malqoj një mesazh, unë ja u bëj për çfarë dush më. Unë po ta dhom, po ta dho besën, po ta dho besën e Zotit, se kjo këngë është e jemja. Po. Nuk e di e din. Jo, po, kjo këngë është e një jemja. djalë ma ka jep si e paske pro menaxher të jap. Okej, nga një sem po ta them, nëse unë jam pjesë e një projekti të madh, a ki me ardh atje me çës këngë? Në Tiranë. Ku do që t'jam? Po, ku dushën e atë jap. Okej, S'pritaj. okej. Që ky kom u kanë sikur Gjesti po unë s'ta kthe shpinën. Unë kur unë njerëzit që më përkrahin mu par çfarë do mënyre, Po. unë du mi respektu që ato njerëz, edhe kanë me pas një benefit prej meje, sepse është diçka shumë e mirë, se më të më ardh dikush me një muzikë të madhe, edhe sot në krye të sheshit e ngojsha çet këngë. Ke shumë fani diçka, edhe se pas Po. ke di që është kënga jeme. Jo tyve, po mu menaxheri aty pas na fol me të, po se pas na ditë si është e jotja. Okej, a penshon edhe po kthena pak. Po më në jo. Hajde. Hajde çika, po veni me kësi se po kthena. Hajde. Kur më thëni kush është mbreti, unë ju thëm vetëm Kushtrim Hasani. Kur më thëni kush është ai djali, ai është Kushtrim Hasani. Unë ju them vetëm Kushtrim Hasani. Vetëm kush e bën party. Unë them vetëm Kushtrim Hasani. Kur të vetëm kush është i madhi. Unë them vetëm Kushtrim Hasani. Ka dalë me najtaj me një sexy queen, e ty t'ka lënger. Zemra ket, full of pain. A din kush është djali, a din kush është djali. Kur me pyetën kush është mbreti, unë them vetëm Kushtrim Hasani. Kur me pyetën kush është i lumturi, unë them vetëm Kushtrim Hasani. Kur me pyetën kush e bën party, unë them vetëm Kushtrim Hasani. Bravo! E ju të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellin veç nga Kosova Info, ju informon për çdo gjë. Rrini me.